toimus timmine per Berlintoni. Nel rugan ambassada, vedi? Me gjema Ludin Zenunin. Se ka shumë njerëz se nuk njohin, apo jo? Ajo pamja ishte diçka e papa. Nuk ka mund pas CNN-i ta kap një pamje të tillë. Unë kapa. Se dhe ja duhet të momentin e duhur, momentin e duhur. Ta mamë këmi qenë diçka. Po duhet ta djemë se kush ka qenë. Vec të lajmet. Do shte dhe zbuluj se... Pa tjetër e ishte diçka. Në vizite lartë ishte. Do shte parku. Filharmonia, Centra Filharmonica e Berlim. Tu, ó. Que está. Bom nome. Chefe Cor. Ah, WhatsApp, o que você achou? Hã? Bitte mal hinten an der letzten Tür aus dem Türbereich heraustreten, damit die Türen schließen. Vielen Dank. Duhet largone të nga porta e automobil. Varian Freistraße. Ku jemi tani? Shtash, afrohemi nga ona e gjatë ke biblioteka në qytetin Berlinit. Biblioteka Gjitha kësa rrugë që në? Shtash jemi, këto është qenë, shtash jemi në pjesën e perëndimit të kushme. Pas disa metrave kalojmë atë pjesën e perëndimit, kalojmë në pjesën e lindjes, lindore. Kalojmë kufiri, në? Këtu dikë dikur ka qenë kufiri. Këtu, o? Pas bashkimit Berlinit, kjo është në të kretë Sony Center. E, më interesan, ku e kalonit kufini një, ku dinit në anën tjetër, në të priu? Po kishte pika kufitare, në disa pika kufitare. Tua, kishte në një pikë? Qëtu afer jo, po ka pas ma poshtë. Disa pika kufitare. Se ishte ndërë muri. A këtë në këtë muri ka tjene? 160 km ka pas mur për rrë. Kështu brenda ka tjene? Po, brenda ka tjene. 161 km i rrethekum me mur ka tjene. Të pamje të veçanta, kemi arritur, filmojmë sot, no? Ja ki stacioni e zbanet i tramvajt ka qenë dikur i mbilu, po në bas bashkimit Gjermanis ka njës me funksionu se ka qenë kufin. Yeah,
Jak to paraneme, para 10 metrov, aké mi šteniam kukatien múry v Berlíne. Jak to šteniam kukatien múry? Čatek ako on múry. Rete prťák. Rete prťák. Šteniate múry v Berlíne. Ja, ty afroň, parky, dešoj, no, ja. Derek, to ishte Berlini perëndimor. A kishte drejt të afrohesh për muri? Tash kalojmë. Tash kalojmë në lindje. A kishte drejt të afrohesh për muri? Ka pjesa e perëndimit kishte drejt. Kur deri te muri po edhe shkruhesh atë vizatu e shkat protestosh. Ka ana lindore kishte drejt. Ishte diku te 20-30 metra ka qenë hapësirë pasta. Andaj në anën tjetër. Këtë pjesën lindore. Nuk ka pas drejt popullit civil të afrohet. Ka qenë në kontrolën e ushtrisë. Po. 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 Njerëz janë vrarë, ka limit. Ja do se beru dhe të ndimit. Po ka shumë vrarë. Ka shumë vrarë, po. Po ka dhe gjatë kohës të ndimit, ka limit murit edhe në Burgosën ka pas shumë. Po dhe që kanë arritur të kalojnë, po. Ka dhe që kanë arritur të kalojnë? Kanë arritur shumë të kalojnë. Gjallosh i rrigë i fundit është vrarë në vitin 1989, i fundit ka tentu të kalojë e ujti. Dim ujti ku para Ramjes Murit. U-Bahnhof Mohrenstraße. Ka tentu të kalojë e ujti në rekën, në tu, me notë. Se në ka arritë dheri në... Edhe bëritit nga... Tash jemi në cilën lagje? Tash jemi në lagjen Mitte. A, Mitte, kjo. Qendra e Berlin, Leipziger Strasse, ka e me kjo. Leipziger Strasse. Dikur pjesën lindore ishte si e famshme, Leipziger Strasse. Rruga e Leipzig. Rruga e Leipzig. Këto ndërtesa që mund t'jene? Këto ndërtesa jenë nga koha e tjetë. Dhe në ministri, nuk ka disa ministri, të është nuk e dhita nuk cilë ministri. Po, dhe me thamë... Trafiku i Berlinit, no?